Lëvizja socialiste për integrim, masat e ndërmarra kundër koronavirusit i cilëson si urdhra militante, që nuk bazohen në asnjë kriter profesional. Nën kryetari Petrit Vasili tha se vendi ndodhet në vështirësi, ndërsa sipas tij mungon vëmendja për ata që ndodhen në vijën e parë të luftës me COVID-19. Modele kontradiktore që nuk gjendeshin gjikundi, që improvizoheshin dhe cilët prodhoheshin, kuptoj, nga emocionet e turbulluar të kryeministrit dhe jo sipas një kriterieve profesionale apo relacioneve që motivonin këtë çështje. Teksa bëri thirrje për rritjen e numrit të testimeve, Vasili tha se metodologjia e përdorur nga Shqipëria është e padëgjuar. Deri sot janë bërë rreth 3.700-3.800 teste. Hajde që ndërmë logjikën së kryeministrit shqiptar, që është gjithsesi përsëri një logjik që nuk është në dorën e tij për ta bërë, por është profesionistëve, po hajde që ndërmë logjikën e kryeministrit shqiptar që adhuron Zvicrën. Pra Zvicra do të testonte njerëzit mbi 65 vjeç. Në Shqipëri mbi 65 vjeç janë mbi 400 ca mijë qytetarë. E gjithë kjo inkompetencë, tha Vasili, nuk mund të mbyllet dhe as të kamuflohet me mesazhe lufte.